dhe ke ti një pjesë lëkure që e ke tabu që thua këtu nuk do ndërry, këtu nuk do të bëj tatuazh. Dhe parashikoj që vetëm tek rreth hundës dhe buzëve mund të jetë. Po, po, aty nuk jam shumë entuziaste për të marrë tatu, për bërë tatuazhe në fytyrë. Mbase fytyrën nuk do ta prek. Nuk do ta prekësh, por nga ana tjetër ke folur për gjitha ndërhyrjet që ti ke bërë në trupin tënd. Përveç tatuazhe, për ndërhyrjet që ke bërë qoftë për gjoksin, qoftë për buzët, i ke treguar në rrjetet e tua. Jam shumë e hapur për këtë. Për ato gjëra që kam bërë, e kam darë me audiencën time. Por nga ana tjetër ke dhe momente kur duket sikur poston më saktë këto foto se si ke qenë më përpara, pa tatuazhe, pa ndërhyrje dhe mund të jetë një formë pendese kjo apo jo? Për çfarë i poston këto? Jo, thjesht dua t'i tregoj njerëzve. Kështu dukesha, kështu isha unë të shkuar dhe kështu kam ndryshuar. Ndoshta njerëzit e kanë qejf ta shikojnë këtë antimën se si kam qenë të shkuarën. Kam edhe ndjekës të rinj, të cilët nuk e dinin se si dukesha në të shkuarën. Ndërsa të ndjekësit e dietë e dinin se si kam qenë dhe si jam çfarë pamje kam pasur. Dhe ndoshta këto përfitojnë kënaqësi duke parë veten time si kam qenë dhe si jam tani.